Përshëndetje fëmijë të dashur. Jam mësuesja Xhejlane Aliu. Sot me mua do të realizojmë lëndën gjuhantare. Në klasën e tretë, një mësimore e cila do të zhvillohet është zgjidhe shokun në librin gjuha shqipe, faqe 22. Para se të kalojmë tek një mësimore, do t'ju shtroja një pyetje. Nga vetë titulli, çfarë mendoni se do të jetë përmbajtja? Për kë flitet? Sigurisht do të jepnit përgjigje. Se duhet ta përzgjedhim shokun, pra të përzgjedhim një shok sa më të mirë, i cili na mëson mirë, na ndihmon në mësime, i cili shok ka tipare shumë të mira. Në fillim do të punojmë një figurë të cilën ju do ta shihni. Së pari do ta paloj fletën A4. Këndet duhet të jenë të palosura mirë. Tek drejtësa simetrike duhet të kemi kujdes, sepse figura na duhet me qenë simetrike. Fillojmë prerje. Nga figura që e shifni, mund të zbuloni sigurisht çfarë po prejun. Do të vazhdojmë. Edhe, siç do ta shihni, pra doli një figurë, vetëm t'ja vendosi edhe sytë. Doli një zog. Të shohim a fluturon zogu. Pra siç po e shohim, po i lëvizin krahët. Zogu e ka dhe një shoqërues tjetër, por e paska ngjyrën e zezë. Edhe ky është që fluturon. Pra të shohim për çfarë bëhet fjalë në këtë tekst. Zgjidhe shokun. Teksti është ndarë në tri pjesë. Pas çdo pjese do të pasojnë pyetje. Lexojmë. Një ditë një bilbil që ndroi të qlodhej në degët e një peme. Aty pranë dëgjoi një zë të çuditshëm që bënte kër, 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 kër. Cili je ti? E pyeti bilbili. Unë jam korbi. Me cilin grindesh ashtu? Pyeti pra bilbili i vogël. Unë nuk po grindem, por po këndoj. Unë burë korbi. A do të ta mësoj edhe ty këngën time të bukur? Kër, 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 bënte korbi. Kër, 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 nisi të bënte edhe bilbili i vogël. Nga kjo që lexuam, kam nxjerr një fjalë, sigurisht që është e panjohur për juve, fjala mburrem, që do të thotë lavdë rohem. Pyetjet të cilat do t'ju drejtojshin juve fëmijë. Për kë flitet në këtë tekst? Apo cilët janë personazhet? Pra sigurisht që do të jepnit përgjigjet e juaja. Në këtë tekst flitet për bilbilin e vogël edhe për korbin. Çfarë ndodhi me bilbilin dhe korbin? Përgjigjet e juaja do të ishin: bilbili derisa qëndronte duke pushuar në një deg, dëgjoi një zë pak më ndryshe, edhe e pyeti, kush je ti? Ai i tregoi, unë jam korbi. Po me kë grindesh kështu?
Sot nuk po grindem, por un po këndoj. Ato ta mësoj dhe ty këngën? Bilbili filloi ta këndonte këngën e korbit. Mirë po fëmi, çfarë mendoni se do të ndodh më pas me Bilbilin dhe korbin? Në mbrëmje, kur u kthye në shtëpi, babai dhe nëna dëgjuan Bilbilin e vogël që nisi të këndonte një këngë të çuditshme. Gjithsesi u trembën, hapën krahët dhe fluturuan larg. "Ç'është kjo këngë e shumtuar?" than ata. "Është kënga e korbit. Ai ma mësoi," tha Bilbili i vogël i turpëruar. Babai dhe nëna e morën pranë dhe i than: "Nuk e zgjedhur shok të mirë, shok që di të këndoj ëmbël. Ne kemi këngët tona të bukura, këngët e Bilbilave. Më sot ti këndosh bukur ato, sa ashtu do të duan të gjithë zëqt." Atëherë si fjalë e panjohur për për juve fëmijë, është marrë i shëmtuar, që do të thotë jo i bukur. Pyetje që do të pasojnë janë: pse i këndosh të trembur? Sigurisht përgjigjet e juaja do të ishin: zëqta kur e dëgjuan këngën e vrasht, këngën e shëmtuar, ata ikën të trembur. Çka shigull i dhanë prindërit Bilbilit të vogël? Prindërit Bilbilit të vogël i dhanë këshill që të këndonte këngën e tyre shumë të bukur, shumë të ëmbël. Si e ndjeu veten Bilbili? Bilbili, kur e këndoi këngën, e ndjeu veten të turpëruar gjatë bisedës me prindërit. Po ju fëmijë, në që mënyrë e keni zgjidhur ndonjë problem që keni pasur? Ju ka ndodhur ndonjëherë të keni ndonjë problem? Sigurisht që e keni zgjidhur në mënyrë të qetë, me bisedë, në mënyrë paqësore. A mendoni se duhet të ndjekur këshillat e prindërve, të mësueses, edhe pse? Po sigurisht, fëmijë, këshillat e prindërve duhet të ndjekur. Po ashtu edhe këshillat e mësueses duhet të ndjekur, se janë në të mirën e juaj. Pra, janë gjithçka që ju udhëzojnë prindërit dhe mësuesja janë në dobi për jetën e juaj. Kalojmë fëmijë tek pjesa e tretë e tekstit. Bilbili i vogël hapi shqepin, mbylli sytë dhe drodhi zërin e ëmbël e të bukur, si që i dredhin bilbilat. Degët e pemës u mbushën plot me zogj. Lulet hapën fletët ngjyra-ngjyra. Lëpurushët ndalën vrapin dhe mbajtën vesh. "Sa bukur këndon Bilbili," thoshin të gjithë. Pra, kjo ishte një folklor krimtari e popullit. Fjale pa njohur, mbaj që do në të thot dëgjoj me vëmendje. Pytja është, si veproi në vijim Bilbili? Pra, Bilbili e këndoj këngën e tyre aq të bukur. Si e kuptoni fjalët degët e pemës u mbushën plot me zogj, lulet hapën fletët ngjyra-ngjyra, lepurushët ndalën vrapin dhe mbajtën vesh. Pra, nxënës të dashur, është gjuhë figurative, që mund të shkruajmë edhe gjërat që nuk ndodhin në realitet, cili është mesazhi i këtij teksti. Për mesazhin e këtij teksti, ju do të jepni përgjigjet e juaja. Pyetje tjetër: personazhet në këtë tekst, a janë reale apo janë fantastike? Sigurisht, ju do të jepni përgjigjen se ishin fantastike. Por ngjarjet që ndodhen, a janë reale apo fantastike? Edhe ngjarjet, pra, ishin fantastike. A flasin zogjt? Të gjithë e dim, ju mbetit juve ta jepni përgjigjen. Çka mësuam nga ky tekst? Nga ky tekst, zgjidhë shokun, mësuam se ngjarjet nuk janë të vërteta, janë fantastike. Kafshët
nuk flasin. Personajet nuk janë të vërteta, po janë fantastike. Këtu Bilbili flet me Korbin. Ngjarjet rënditen sipas radhës. Ky tekst është një parall. Për detyr shtëpie, do të keni në tekstin gjuha shqipe, faqe 23, përgjigju në fletore pyetjeve të dytë dhe të tretë. Detyrës së dytë dhe detyrës së tretë. Edhe interpreto me fjalët tuaja përmbajtjen e tekstit, zgjidhe shokun. Miru pafshim, fëmijë të dashur.